Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar vëllezër dhe motra, prej virtyteve të fesë islame është dhe virtyti i faljes. Falja është një virtyt i lartë fisnik. Të falësh atë i cili të ka bërë dëm, të ka bërë padrejtësi, është diçka e lartë dhe fisnike. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. I falës urdhëro për mirë dhe qëndroj larg njerëzve të paditur. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Ai i cili fal dhe përmirëson, shpërblimi i tij është në përgjegjësinë e Allahut. Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ata të cilët japin në gjendje të mirë dhe në gjendje të vështirë dhe përmbajnë zemërimin dhe i falin njerëzit, Allahu i don ata që bëjnë mirë. Wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Të falni është më pranë dhe më afër devotshmërisë. Këto janë disa nga tekstet kuranore të cilat urdhërojnë dhe këshillojnë që njeriu të jetë falës, t'i toleroj të tjerët, t'ja fali atyre gabimet, dëmet dhe padrejtësitë që i kanë bërë, kur ata pendohen, kërkojnë ndjesë për gabimet e bëra. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, falja ja shton njeriu të krenarinë. Pra falja nuk është dobësi, nuk është paaftësi për t'u hakmarrë, por është një gest human dhe fisnik, që vetëm njerëzit e mëdhej dhe njerëzit fisnik dhe të lartë mund ta bëjnë. Në ditën më të rëndë dhe më të vështirë dhe më të trisht të jetës së tij, siç e ka përshkruar dhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam, kur populli i Taifit e keqtrajtuan atë, e kundërshtuan thirrjen dhe ftesën dhe mesazhin e tij, e përbuzën dhe e përçmuan. Dhe disa prej tyre të cilët ishin të papërgjegjshëm, nuk u mjaftuan vetëm me përçmimin, ofendimin e tij, por ata i qelluan atë me gur, derisa trupi i tij u gjakos. I gjendur në këtë gjendje të rënduar psikologjike dhe fizike, profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ule të pushoj në dalje të Taifit. Aty vjen Xhibrili alayhis salam dhe bashkë me të ishte dhe engjëlli i maleve. Duke parë gjendjen e rënduar fizike dhe psikologjike të profetit të Allahut, Xhibrili i drejtohet dhe i thotë që nëse ti dëshiron dhe jep leje, atëherë meleku i vdekjes i shfaros dhe i azgjeson ata si popull, duke shembur dhe rrëzuar mbi ta dy malet midis të cilëve jetonte populli i Taifit. Këtu profeti ynë sallallahu alaihi wasallam tregoi dhe shpalosi virtytin e tij të lartë të faljes. Ai nuk u hakmarr nga inati dhe zemrimi, por e përmbajti zemrimin dhe inatin e tij dhe i fali ata për keqtrajtimin që i bën dhe për poshtrimin dhe ofendimin që i bën atij. Ai tha, unë shpresoj që nga brezat e tyre që do vinë më pas, të dalin njerëz të cilët do ta besojnë Allahun dhe do ta adhurojnë atë të vetmin. Rasti i Thumames gjithashtu është një nga rastet që dëshmojnë për virtytin e lartë të faljes së profetit alayhis salam, për zemërgjerësinë dhe shpirtmallësinë e tij të madhe.
Thumamja ishte një nga armiqt më të përbetuar të profetit dhe muslimanëve. Ai ishte në gjak dhe armiqësi me muslimanët. Rastisht ai kapet rrogë nga disa muslimanë dhe sillet në xhaminë e profetit alayhis salam. Profeti alayhis salam dha urdhër që ai të nderojë, respektojë dhe të kryheshin të gjitha shërbimet e nevojshme. Të nesërmen ai kaloi aty pranë dhe i tha Thumames: "Çfarë mendimi ke o Thumame?" Thumame u përgjigj: "O Muhammed, nëse më vret, unë e meritoj. Unë jam në gjak me ju dhe meritoj që të vritem nga ju. Por nëse më fal, unë do të jem mirënjohës, e nëse kërkon pasuri, unë do të jap çfarë të duash." Profeti alayhis salam pasi dëgjoi fjalët e Thumames, iku dhe u largua. Kjo bisedë midis profetit dhe Thumames u përsërit për 3 ditë rresht. Në ditën e tretë, profeti alayhis salam shkëmbeu me Thumamen të njëjtët fjalë si më herë. Në fund profeti alayhis salam dha urdhër që Thumame të lihej i lirë, të kthehej në shtëpinë e tij. Të pranishmit u habitën, u shtangën, si ka mundësi që një armik i përbetuar Islamit që ishte në gjak me muslimanët të lihej i lirë pa u ndëshkuar. Dhe Thumame gjithashtu nuk i besonte dot veshëve të tij. Kjo ishte diçka e paparë dhe e pa dëgjuar. Pasi u largua nga xhamia, Thumame shkoi tek një parcel palmësh ku gjendej ujë. Aty ai u pastrua dhe u la. Pastaj u kthye sërish në xhami dhe u takua me profetin alayhis salam dhe i tha: "Dëshmoj që nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se ti je rob dhe i dërguar i tij. Betohem pasha Allahun që para kësaj dite nuk kishte fytyrë më të urryer për mua mbi faqen e dheut se sa fytyra jote, o Muhammed. Dhe feja jote ishte feja më e urryer për mua dhe vendi yt ishte vendi më i urryer. Ndërsa tani fytyra jote është fytyra më e dashur për mua, feja jote është feja më e dashur dhe vendi yt është vendi më i dashur për mua. Këto të dashur vëllezër dhe motra janë mirësi dhe dobit e virtytit të lartë të faljes. Jo vetëm që ky njeri kuptoi gabimet e tij, jo vetëm që reflektoi për të kaluarën e tij, por ai pranoi dhe të vërtetën, pranoi Islamin, shpëtoi nga dëshkimi në këtë jetë dhe në jetën tjetër gjithashtu me lejen e Allahut. Kur hyri profeti ynë alayhis salam në Mekë, në vendin e tij të lindjes, nga ku ishte dëbuar bashkë me shokët e tij dhe ku ishte keq trajtuar, torturuar, persekutuar, përçmuar, ditën që u fut në Mekë si fitimtar dhe çlirues i saj, nuk u fut në të me mllef, urrëtie, armiqësi dhe hakmarrje, por u fut me përulje dhe modesti dhe thjeshtësi. U fut në Mekë si një njeri i cili ishte falës dhe mëshirues, i fali të gjithë banorët e Mekës, të cilëve nuk ju besonte që ai do t'i falte. Një nga komandantët e ushtrisë islame gjatë hyrjes në Mekë po thoshte me të madhe që sot është dita e hakmarrjes. Kur e dëgjoi profeti alayhis salam, e shkarkoi nga detyra dhe tha: "Sot është dita e faljes dhe mëshirës, jo dita e hakmarrjes." Ibn Taymija, Allah pas mëshiruar, i cili ndërroi jetë në qelinë e burgut, u burgos nga disa njerëz të cilët e paditën dhe akuzuan atë padrejtësisht. Zemrimi dhe hidhrimi, inati dhe mlefi nuk e shtyn Ibn Taymijan rahimahullah që t'u luste kundra tyre të mallkonte. Kundrazi, në çastet e fundit të jetës së tij, ai ngriti duart lart dhe u lut për falje dhe mëshirë, dhe ja bëri hallall të gjithë atyre të cilët kishin marrë pjesë në burgosjen e tij. Përveç atij
personi, tha, i cili me burgosjen time ka synuar dëmtimin e të vërtetës, dëmtimin e fesë. I lutemi Allahu të madhëruar që ta mundsoj që ta përvetsojmë këtë virtyt të lartë dhe fisnik në jetën tonë. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.